Miq të Publialb, përshëndetje, jemi këtu për t'ju njohur me parashikimin e 12 shenjave zodiakale, përkatësisht me horoskopin ditor të datës 11 nëntor 2022 në Publialb. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolofox, juftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Dashi. Para një trashëgimie apo dhe një mbulësimi mundshëm i një policie sigurimi ka për t'ju suportuar e ndihmuar që të bëni transformimin e stilit tuaj të jetesës. Në krau tjetër të punsoheni nga një trajner personal, të vendoseni në një pjesë tjetër të botës apo dhe të keni një botë më kreative në biznesin tuaj, janë disa ndër mundësitë që mund të keni. Ky fat është një dhuratë nga universi dhe ju duhet që të dini për ta shfrytzuar këtë gjë. Demi. Krijimi i një lidhjeje me dikë që është tepër dinamik, karizmatik dhe i fuqishëm është më se e këshillueshme. Në krau tjetër ju keni tendencën të ngecni në rutinë dhe do të përfitoni nga një partner që ju ndihmon të shikni të plot panoramën. Në krau tjetër fal ndikimit të tyre ju mund të kuptoni potencialin tuaj të fshehur. Binjakët. Energjia juaj pa kufi ju ndihmon të kapni bizneset e vërtetë. Ndryshimi i rutinës suaj të përditshme është prioriteti juaj, e nga krau tjetër më shumë kohë për kërkime dhe studime ka për të bërë që t'jeni të guzueshëm në zimin e mëngjesit. Do t'jeni shumë të motivuar, dhe nëse kjo do të thotë punë më pak kërkuese, dhe t'jetë kështu. Gaforrja. Një romancë pasionante ju jep një hapësirë të re në jetë. Falënditjes së partnerit tuaj do të riktheheni në projektin e brevdisur. Këtë herë do të gjeni suksesin e shumë pritur. Fakti se dikush ju beson do të bëjë diferencën jetën tuaj profesionale. Ndërsa vetbesimi i tyre do të jetë tepër gjitës tek ju. Luani, emocionet të fuqishme ju frymëzojnë të ndryshoni ambientin e shtëpisë. Krijimi një jete të rehatshme, të sigurt dhe të dashur në shtëpi, në fakt është prioriteti juaj. Pavarësisht nëse kjo nënkupton blerjen e një shtëpie të re, tërësisht tuajën, lëvizjen e një lagje të re emocionuese apo dhe rinovimin e banesës tuaj, ju duhet të pranoni të tillë ndryshimin. Virgjëresha. Fuqitë tuaja për të bërë diçka të bindet janë tepër të mëdha. Përdorini ato për të marrë një hua, një punë apo dhe një takim të parë. Ndërkaq që aftësia për të analizuar mirë dikë brenda pak minutash do të jetë në avantazhin tuaj. Edhe skeptiku më kokëfort e sheh të vështirë që të rezistoj sharmit tuaj. Perfeksionimi i talentit tuaj të natyrshëm do të jetë një punë e përme kënaqësi. Peshorja. Të punoni me një korporatë të madhe do të jetë tepër fitimbrurëse. Jo vetëm që do të fitoni të ardhurat mira, por edhe përfitimet do të shkojnë akoma më tej. Kontributi në një pension apo dhe një plan investimi të mëtejshëm ka për të përmirësuar standardin tuaj të jetesës. Akrepi. Mund të manifestoni gjithçka që dëshironi, qoftë ajo në dashuri, para apo dhe mundësi kreativiteti që duhet të materializoni bekimet që doni të tërhiqni ju. Jeni të afërt, bujar dhe zbulues dhe i shikoni ëndrrat tuaja të lulëzojnë. Largojini zhgënjimet dhe kthimet pas një instinkti i cili mund të jetë i pa dëshiruar nga ju. Shigjetari. Lënia mënjanë e zhgënjimeve të kaluara në retrospektivën tuaj e të shkuarën tuaj ju shton rrugën me gëzim, sepse ju jep po shumë entuziazëm për t'i përballuar gjërat. Në krau tjetër, dhe pse është e vërtetë që njerëzit përfitojnë nga zemërgjërsia juaj, nuk ka arsye të shtypni natyrën tuaj bujare. Vazhdoni të jepni dashuri, mbështetje dhe kurajo atyre të cilët i meritojnë këto dhurata. BRICJAPI. Puna me njerëz të fokusuar që ndajnë të njëjtat interesa me ju do të jetë përshpërblyese. Nga krau tjetër jeni të bekuar me një etikë pune të mrekullueshme në botën tuaj profesionale. E në fakt në të kaluarën tuaj jeni mësuar që të merrni në dorë edhe punën e kolegëve për tacë. Kjo nuk do të përsëritet me një ekip të motivuar, që gjithmonë keni patur një sens të mirë të destinuar për të bërë gjërat e përshtatshme. UJORI. Nuk e keni problem të ushtroni autoritetin tuaj. Në fakt, në vend që të bëni njerëzit të dridhen nga frika, demonstroni njohuri tuaj ndaj subjektit. Sa po të tjerët të binden se ju e dini se çfarë po bëni, ata do t'ju ndjekin me padurim në udhërrëfimin tuaj. Në krau tjetër, vullneti për t'i kaluar frikrat do të zbulojë dhe talentet të fshehura të kjo. Peshqit. Një udhëtimi i largët do t'jetë transformues dhe në fakt mund të vendosësh të adoptosh një praktikë spirituale apo dhe t'jetosh jashtë vizitas në një vend që sjell
dhe performancë dhe romancë të vërtetë të një misteri. Qëndroni të hapur në ndryshimin e stilit tuaj të jetesës, sidomos nëse rutina juaj tanishme nuk ju emocionon. Faleminderit që na ndoqët, do të jemi përsëri në video të tjera me parashikimin e 12 shenjave zodiakale vetëm në Publialb nga astrologu italian Paolofox.